Cem, Çiğkat, Feriyat, Fabilya Lübrü. Bravo, bu? Tavani, her şey bir savcı. Tavani, Eran Muşi. Tavani, General. Naim. Naim Hazire. Bu Naim Hazire. Bu? Rıspay Havrayız. Tana bir yazar. Tani, o seyim, o zıtni. Tarkı dışka bir tane. O general o zıtni. General o zıtni. Parayet koht ki uçtimi. Kjer ushtri është e juna. Nuk dhe thju që nam rrini imri e po Kosovën e një. Para e të kohët këtë Kosova. Ishama Zotin të bon gjenet e se vok e sa dok që nga qitë të ndri. Po, e që atë vjeshtën që e dorë për pak bajra? Atë vjeshtën që. Aja vjeshtën a është. O general Selimi, hajtë uja. O general Selimi, unë i kam 10 pipa. Vestërnipa. Vestërnipa, po? Vestërnipa. Qatë vjeshën që e thonë maherë atë? Për ajtë kuftë kjo është tri, kjo është tri. Po, ja, ata o sefte. Hajtë uja në nërë, po? Unë të falenderoj Hashimin, Hoqit, atë Ramushin, edhe General Naimi. Naima, se në pithom një më rrëgjë. Po, qartë, skolinë. Cëllën të më thoni që të më thoni? Naimi. Po, Naimi. Edhe përhajt, o ku jeve zëtë, përhajt kohët kjo është ti, përhajt kohët Kosova ju, përhajt kohët këtë Kosova. Për hajë kohët Kosova e një, do e me kërishojnë në përgjëtë, do të abrujnë në vëgjëtë. Havi një. Bravo, bravo. Shëmë e minës.